هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فلندريم تتكوين الله سبحانه وتعالى باچا مشير الله تشوف من محمد صلى الله عليه وسلم مي فاميلي نتي تا باستر مي شوكت تي فيسنيك ذا بسنيك dhe mbi të gjitha ata të cilët e kanë ndjekur, janë duke ndjekur dhe do të ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër, sot, inshallah, në këtë hutbe, do të flasim për një çështje e cila është shumë e rëndësi tek muslimant. Pra është një çështje e cila është lëmë mbas dore, apo është një çështje e cila është bo me të cilën dallojmë tash gjeneratat e vonshme me ato të hershmet. Pra e kena fjalën apo hutbe titullohet Alimna Hel Amelna. Do të thonë, kemi mësuar, mirë po, a kemi vepruar atë që mësojmë? Pra ne mësojmë dhe dim dhe mësojmë shumë ajete dhe hadithe, mirë po, ato ajetet edhe hadithet a i fusim praktik ne, apo nuk i fusim praktik ne. Pra për këtë asyje, Allahu subhanehu ve teala na jetë thot, ja he lidhin amenu, istajibu lillahi wa lir rasuli, idha daakum lima juhikum. Thot, o ju të cilët keni besuar, pra o ju besimtar, përgjigjuni Allahu subhanahu wa taala dhe të dërguarit të tij kur ai ju thret për diçka që ju gjallëron juve. Pra, përgjigje e shprejt e asaj të cilën dëgjojmë nga ana e Allahut subhanahu wa taala apo nga ana e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam duhet të bëhet më njëherë dhe nuk duhet të pritet apo të shqiptohet se a na pëlqen neve apo nuk na pëlqen neve ajo të cilën e kemi dëgjuar nga Allahu dhe i dërguarit tim. Pra, mund ta pyesë secili veten e tij. Sa hutbe kanë dëgjuar, sa ligjërata ka shikuar, sa kanë dëgjuar prej rrjeteve sociale, apo sa këshilla të ndryshme kanë dëgjuar prej atyre krejt sa ai ka praktikuar në jetën e tij. Pra sa është praktikuesi i asaj të cilën e ndëgjon dhe e lexon. Për këtë arsye, Allahu subhanahu wa taala në Kur'an qartë na ka treguar dhe këtë e keni dëgjuar ndoshta më shumë se shumë herë, pra sigurisht se Kur'ani ti zbritur kujt, ti ishte zbritur kodrave, ato do të boshin plur e hi. Pra, mi po, qka njeri ju ka qenë, dhe me thonë, dhalomën gjehula, pra ka qenë i cili i ka bërë padrejtësi vetës dhe ka marë këtë barë të madhe, ka marë mbi vetën e ti, kështu që e shojmë që dallimi mes neve edhe gjeneratave të më hershme, qka është se ato kanë praktikua të cilin e kanë mësuar. Ndërsa ne si gjemat, apo ne si umeti i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam të kohës së fundit, jena prej atyre të cilëve shumë mësojmë, mirë po shumë pak prej saj praktikojmë, dhe kështu që kjo të bëhet argument kundra neve dhe nuk është argument për ne. Gjithashtu, Allahu subhanahu wa taala, pra në Kur'an na tregon qartë se si duhet të jetë fjala e besimtarit kur ndëgjon ndonjë ajet apo ndonjë hadith i cili na udhuron për diçka, për ta bërë, apo na ndalon që mos ta bëjmë diçka. Thot Allahu subhanahu wa taala, inna ma kana qawlul mu'minina idha du'u ila Allahi wa ila Rasul li jahkume bejnehum, en jekulu semi'na wa ata'na. Në pëthën, është e drejt që fjale besimtarve, kur e thetë Allahu subhanahu wa taala, apo e thret i dërguarit sallallahu alaihi wasallam, kur të ndëgjojnë diçka nga anë Allahut dhe nga anë të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, të thojnë semi'na wa ata'na, pra ndëgjuam dhe respektuam. Kjo është ajo që ka lipet prej neve. Edhe pasaj do të shojmë më vonë se si ka qenë domethënë rasti i të parëve tanë dhe si ka qenë rasti i Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem në këtë çështje. Ju dini shumë mirë xhamat se çifutët kanë qenë prej popujve shumë të dalluar. Pra kanë qenë popull i dalluar para do kohësh. Mirë po shkaku i tyre që Allahu subhanahu wa taala i ka mallkuar
është mu pra kjo. Pra qifutët, Allahu subhanahu wa taala nuk i mallkoi për tjetër send përveç se nuk veproishin atë që dinin. Kanu la yatanahawna al-munkarin fa'aluhu. Nuk ndaloshin nga e keqja, mi po e veproishin apo nuk ndaloshin nga e keqja siç kanë thënë komentatorët që veproishin ata të tjerët. Pra kanë qenë qifutët ata të cilët nuk e kanë ndaluar njëri tjetrin prej të keqës dhe as që e kanë urdhnuar ka e mira dhe ka e shëndosha. Pastaj, prej çështjeve të cilat kanë ardhur, domethënë në këtë aspekt, në këtë kontekst, është dhe hadithi i të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, ku qartë i dërguarit sallallahu alaihi wasallam na tregon se si do të jetë puna e një personit i cili ka urdhnuar të mirë dhe se ka vepruar vetë dhe ka ndaluar nga e keqja dhe e ka bëu vetë atë punë. Pra, përshkruhet se ky person do ditën e gjykimit do të futet në zjarr dhe do t'i dalin zorët jashtë barkut të tij dhe do të rrotullohet rreth zorëve të tij. E kur të kalojnë banorët e xhehenemit pranë tij, do thoshë ja fulan, o ti fulan. A nuk ishe ti ai i cili neve na ndaloishe nga e keqja dhe na urdhënoishe në të mirë? Ka thonë po, unë isha ai i cili urdhënoishe në të mirë, mirë po nuk e veproisha vet. Dhe juve u ndaloisha nga e keqja dhe çka e veproisha atë të cilin u ndaloisha juve. Pra kitet, kështu do të jetë gjendja e kujt? E personit i cili urdhon të mirë nuk e pranon vet. Ndalon nga e keqja dhe nuk e punon, domethënë edhe vepron atë të keqe vetaj dhe nuk ndalohet prej saj. Pra, kur ta shohim se siç ka qenë gjeneratat e para në këtë aspekt, e kena mas miti shembullin e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Pra shembulli pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është sidomos shifet qartë në kohën kur ai më ishte duke u thut tek Allahu subhanahu wa taala. Pra në kohën e fundit të jetës së tij a i pyste atate që ishin përreth ti, se valla është falë namazja jo, matë vështisi që e kishte, matë smundit të ronë që e kishte dhe që e përrejetonte, a i pyste a është falë namazi, të pranishme i thamë po, atëherë matë lodhjet madhe qoshte dhe falë të namazin dhe i këshilonte dhe i porosiste njëzit që i kishë pranë, es-sala wa ma malikat aymanukum, namazi dhe ajo që është udhon juve në përgjithësi. Pra edhe në ato kohë të vështira, çka ka këshillu i dërguari sallallahu alaihi wasallam që ta falim namazin dhe ne ka këshillu për namaz. Bile, në rast e qera kur është bërë pak më mirë i dërguari sallallahu alaihi wasallam, çka ka bërë? Ka dash që thirrjen e ezanit ti përgjigjet. A është e vërtetë se ne sa thirrjet e ezanit ndëgjojmë hayal as-sala, hayal al-falah, nuk i përgjigjena. Sa thirrje të cilën thirrje ka bërë Allahu subhanahu wa taala edhe pse ndoshta e thot muezini, mirë po është thirrje nga ana e Allahut subhanahu wa taala, se Allahu subhanahu wa taala është ai i cili garanton shpëtimin dhe i cili garanton domethënë këtë shpëtim për besimtarët që falin namazin. Pra, i dërguar sallallahu alaihi wasallam vetëm se e kanë dëgjuar ezanin dhe zgjo pak më mirë ka dash dalë dhe të fale me xhamat, mirë po smundja e tij nuk e kalon që të shkojë deri aty. Pastaj për rasteve të tjera domethënë kena rastin e Ebubekrit. E dini rastin e Ebubekrit shumë mirë që në kohën e fitnes që është bërë, domethënë shpifja vajzës së tij apo nonës së besimtarëve gruas së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam Aishës radhiyallahu anha, kur është bërë shpifja kësaj, një prej tij ka qenë edhe Mistah. Domethënë Mistah ka qenë një prej akrabave, ka qenë një prej njerëzve të cilët i ka pas Ebubekri si kushëri. Akraballok. E çka ka qenë? Ai ka qenë një person i cili është përfshirë në këtë fitne. Pra ka thonë fjalën që kanë thonë domethënë munafikat ndaj Aishës. Dhe kështu që Ebubekri prej nervozës madhe, ka qenë domethënë personi i cili e ka ndihmuat, e ka financuar, domethënë i ka dhënë një farë shume mujore që ai të mjeton. Mirë, për momentin që ka marrë se edhe ai është i përfshirë në shpifjen ndaj Aishës, e ka ndalu kot, edhe është betu. Pastaj Allahu subhanahu wa taala zbret, domethënë ajetet dhe thot ala yuhibuna an yaghfira Allahu lahum, a nuk dëshirojnë ata, pra ulul fadli, ata të njerëzit e ngritur, a nuk dëshirojnë ata që Allahu subhanahu wa taala të vafal atyne? Pasi që është betu Ebubekri se nuk do t'i jep asnjë dinar atij Mistahit, pastaj kur ka zbrit ajeti ka thonë bela, ka thonë un dua që Allahu subhanahu wa taala të ma fal mua. Dhe ka kthy, domethën atë nafakan atë shumën që ja ka dhënë Mistahut, ja ka kthy dhe përsëri e ka ndihmuar. Rast tjetër të cilin e kena domethën është edhe rasti me Ebu Talhan. Ebu Talha ka pas një kopsht shumë të mirë. E ka dash shumë atë kopsht. Mirpo prej momentit kur e kanë dëgjuar ajetin Allahu subhanahu wa taala ku thotë domethën lën tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibun. Nuk ka mundësi të arrini mirësinë e vërtet. Mirësinë e vërtet nuk ka mundësi asnjëherë ju të arrini derisa ju të jepni dhe të shpenzoni prej asaj që keni, domethënë e keni në përgjithësi. Kjo është ajo të cilën e lyp Allahu subhanahu wa taala prej muslimanit ta bën. Pra,
muslimoni atë që ka më të dashur, atë du të jep që të arrinë mirësinë e madhe. Kjo ma shumë ti do më thonë praktikohet në njerëzit e cilët kanë mall dhe merre me tregti. Pra, nëse ti ke molla për shembull, ato mollat më të mira nuk duhet i rrish për vete, edhe vetë për shitje. Po duhet edhe mollat tek qiet vapësh fukarave të vaçosh ndihmë. Jo. Edhe fukarave, atinë që duhet të ndihmosh, duhet prej asaj të cilën han vet apo e rrum për shitje, edhe prej atyre mollave duhet të çosh atinë njerëzë fukara që janë, që të arrish këtë mirësi Allahu subhanahu wa taala që ka garantuar, domethënë lentena lubira hatta tunfiku mimma tuhibun. Nuk mund të arrini atë mirësinë e madhe të cilën Allahu subhanahu wa taala e dëshiron derisa ta jepni dhe ta shpenzoni atë që doni më shumë ti. Pastaj, prej rasteve tjera që përmendëm është edhe një rast me Omerin radiallahu anhu. Omerit radiallahu anhu, kur ka ardhë më momenti që ta dënon njënin prej të pranishmive, që ka thone, minjerë është kundërshtu, se ka pasi ka qenë nervosë Omerit radiallahu anhu, minjerë është kundërshtu dhe i ka thone, ulke edhe imin e lgajdhë, edhe Omerit është zbutë, nuk në ata cilet përbin, hidrimin, ule afin e anin nësk, edhe ata cilet va falin njëzve, edhe Omeri radiallahu anhu do të thonë ta konfal dhe e kalshu personin të cilin adash do të thonë ka ardhur momenti që ta dënon dhe ta ndeshkon. Prej rasteve të tjera do të thonë këto të parit ton të cilët transmetohet se këta kanë qenë persona të cilët vetëm se nuk kanë mësuar më shumë se sa që kanë pas mundësi ta praktikojnë. Pra, qëllimi këtyre dhe moti e tyre në dynjë ka qenë që mos ta mësojnë një ajet, mos ta mësojnë një hadith derisa ta dinë çfarë do të thonë ka dhe ta dinë se si ajo duhet praktikohet. Për rasteve tjera që përmendën, do të thonë është edhe rasti i Ebu Derdas, i cili thotë: "Nuk frikem shumë për ditën e gjykimit për një çështje, sesa frikem për një çështje e cila do të më pyese, do të më pyesin do të thonë ditën e gjykimit se ke pas filan dituri apo ke pas kët dituri, çka veprove me to." Pra, gjën më shumë që ja kanë frikë ditën e gjykimit kur dal para Allahut, është se do të më thuhet të zhdon filan dituria dhe ti nuk veprove sipas asaj. Kjo ka qenë ajo mbrenga më e madhe që kanë pas dietar apo që kanë pas sahabët të asaj kohe. Pra, vëllezër, ne shumë mirë dim që ka shumë punë të mira, mirë po nuk i veprojmë ato. Ka shumë ajete që kanë zbritur që janë obligime, mos flasim më edhe për nafile. Pra, di shumë mirë që nëse njeriu rrugt Allahut subhanahu wa taala e agjeron një ditë në rrugt Allahut, Allahu subhanahu wa taala do ta largon prej zjarrit xhehenemit 70 vjeshta, siç ka ardhur në hadith, ajo do të thotë domethënë për 70 vite. Pra, muslimani i cili për hir të Allahut e agjeron një agjerim, një ditë nafile, ai do të largohet prej zjarrit xhehenemit për 70 vite larg. Kjo është shumë thjesht. Shumë thjesht është njeriu të amër dhe ta agjeron një ditë nafile e cila domethënë do ta largon prej zjarrit xhehenemit. Për rasteve tjera të cilat domethënë përmenden apo shihet se është edhe hadithi Abdullah ibn Mesudi thotë dikush i prej njerëve nuk i ka mësuar. Domethënë nuk e ka të kalu mësimin e më tepër se 10 ajeteve, përveç se thotë e kena ditë kuptimin e tyre dhe çka dhe kena ditë se çka duhet veprojmë me ato ajete. Pra, kjo është ajo sistemi që kanë praktikuar kush sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ka përmend i dërguari sallallahu alaihi wasallam, domethënë nuk do të lëviz letë zulë qadama abdin, pra nuk do të lëviz kohë me një robi derisa të pyetet për katër çështje, për katër gjëra do të pyetet abdi ditën e gjykimit. Pra, është njëra prej tyre është domethënë për jetën e tij se si e ka kaluar, pra për rininë e tij si e ka kaluar. Pastaj do të pyetet edhe për pasurinë e tij se si e ka fituar dhe ku e ka shpenzuar. Kjo është shumë e rëndësishme sepse njerëzit sot vetëm e kanë dert se si e fitojnë. Mirpo nuk u shkon ndërmend se në hadith i dërguari sallallahu alejhi vesellem ka përmend se do të pyetesh edhe ku e shpenzon, jo vetëm si e fiton. Pjesën e parë, pjesa më e madhe njerëzve e praktikojnë dhe janë të kujdesshëm ndaj saj. Mirë, po pjesën e dytë shumica e neglizhojnë. Pra e kanë fituar halal çka do i bëj. Jo, nuk është ashtu. Domethënë, nuk lejohet israfi, nuk lejohet të çohet pasuria edhe pse ke fituar me gjersën tënde, nuk lejohet të futet edhe të shpenzohet nëpër vende të cilat nuk është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala. Dhe pjesa që neve na intereson që kena temë të hutbes është, domethënë, edhe për diturinë e tij se çka ka bërë me to. Po do të pyetet robi ditën e gjykimit dhe nuk do të lëviz derisa të pyetet për këto katër çështje. Pra, edhe trupin e tij se si ka harxhuar dhe ku ka shkuar me to. Kryesoria është, domethënë, çka neve na intereson, puna e diturisë. Pra do të pyeten ditën e gjykimit se krejt diturinë që ne ka marrë, na humbë para hoxhës, kena mësua ajete, kena mësua hadithe. Mirë, po ato ajete dhe hadithe ai kena fut në praktik. E problemi kryesor i sot i njerëzve dhe muslimanëve në këtë dynjë është kjo. Pra, mësojnë,
mësojnë për mendsh, logjikojnë, mirë, por kur vjen puna te praktika janë shumë njerëz të cilët nuk praktikojnë. Prandaj sot e shohësh nëpër vendet e Evropës, kur dikush i çka është alkoliçar, është qafir, domethënë nuk di kafeja kur xho, është i ndar prej gruas, domethënë ka jetën e shkatruar tërësisht. Mirë, por kur është musliman dhe lexon diçka për Islam, i thot u thot muslimanëve çka i kanë punë atij, nëse është shef, thotë ju si mund të jeni musliman ku nuk falni namaz. Pra ai qafiri i cili nuk ka lidhje me këtë dinjë, domethënë me çështjet e besimit, ai e ka kuptuar që nuk mundet një muslimani të jetë musliman edhe mos të fal namaz. Edhe habitet. Edhe kena disa raste të cilat tregojnë që disa shefa, çka kanë bërë të shefat, kur ka ardhur dikush i prej muslimanëve i rin punë, e ka pa çiki diçka domethënë gjatë Ramazanit, më i dobët, më i lisht, domethënë edhe më i zverdhëtësh në fytyrën e tij. Edhe ka thonë, çka o puna jote që sot, për në thonë, qika hi, Ramazoni ti je pak ma ndryshe, thot, une jo musliman dhe agjiroj. Mirë, po mundohem që t'ja hakun punës dhe mos dhe më thonë të mangësoj prej asaj punë që kom pas para Ramazoni. Atër shefi, filoni t'i jep 15 minuta pushim, apo gjisë ore pushim, që aj të bën iftar dhe pastaj të vazhdon. Çka bën do, thot, i personi i cili tregon këtë rasin, thot, ka ndohë që të nesemen janë shtu, dhe më thonë, shqiptarët, një 5-6 veta të cilët agjirojnë. Edhe ka shku te shefi, ka thonë se ne jena domthon një siguraj dhe ne jena musliman dhe agjurojm kena nevojë për pushim që të bëjmë iftar. Thot jo, domethënë se ju u kam punë që moti, që një kohë gjatë, ndoshta ki është musliman i vërtet i cili domthon prej ditës parë ka treguar që agjiron Ramazanin, edhe ato qerrët nuk i ka lejuar të bëjmë pushim, e ka lejuar vetëm këtë personin të bëjmë pushim. Mirpo çka do të them, dua të them se edhe qafirat, të cilët janë qafira, mirpo pak kanë lexuar për Islam, e dinë që nuk ka mundësi muslimani të jetë musliman pa fal namaz. Tjetë musliman pa gjuru Ramazanin. Pra këtojnë vepra që të cilat pa që të rikina ne si musliman ti praktikojmë edhe ti qëjmë në vend urdhët Allahu Subhanahu Teala. Prandaj është me një poezi edhe me këtë të përfundoj inshallah. Thot një prej poetve dhe arab, thot, idha ma lem jem thau ke ilmun khejran, pra nëse ty dituria nuk të bën khejr, atërë ma e khejrit, khejrë min hu, thot, e të gjilehu. Thot, ma khejr është kjo, që ti mos ta dish ato. Nëse dituria që e ke marr nuk cjell dobi, atë dobi e madhe është çka? Që ti mos ta dish atë dituri, mami ta kishe pas të mos ditë dhe ti ignorant për ti. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa likum wa li sal mu'minin min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Lezer, do të falenderojmë Allahun subhanahu wa taala për mirësinë më të madhe që na ka dhënë. Mirësia më e madhe që na ka dhënë Allahu subhanahu wa taala pa dyshim se është Islami. Pra, do ta adhurojmë Allahun subhanahu wa taala dhe ta lutim dhe ta falenderojmë pa ndërprerje që na ka dalluar prej së disa njerëzve që ne të jena besimtar musliman, të cilët e kanë kuptuar mesazhin Allahu subhanahu wa taala dhe kanë kuptuar mesazhin të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet, domethënë, prej sahabëve se kanë qenë personat të cilët, për shembull, transmetohet një rast ku ka ardhur një bedevi, domethënë një njeri i cili jeton në përshkretin dhe i ka thënë të dërguarit sallallahu alaihi wasallam, o ja Resulullah, ti e din shumë se çka është shkretira dhe thatësira në përshkretir. Pra më këshillo, çka të bëj? Ka thënë la të sub. Mos shaj. Edhe tregon ky personi, tregon qartë dhe thot prej asaj dite. Praja sa i ditë, thot, asë njerë nuk kam shaj, po jo vetëm njerës, nuk i kam shaj, thot, asë kafshet e cilat me të cilat jetoj dhe veproj. Pra, praja sa i, kjo ka qenë metoda dhe kjo ka qenë ajo të cilin e kanë kuptu sahabët. Sahabët e kanë kuptu që nëse vjen dhe një urdhër, me njerë ta praktikojmë. Nëse vjen dhe një ndales, të largohemi praja sa i me njerë. Jo të zgjedhim. Dhe më thot, nuk i takon muslimonin të ndëgjojë diçka një urdhër të Allahu subhanahu wa taala, pastaj apo një urdhër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose një ndalesë të Allahut subhanahu wa taala apo një ndalesë të dërguarit sallallahu alaihi wasallam e pastaj çka të zgjedh. Ta shoh ai këndet as i këndet. A përputhet me ëndin e tij apo nuk përputhet me ëndin e tij. Kjo domethën ka qenë ajo çka kanë pas sahabët si tradit. Për rasteve tjera që shifet domethën ajo shpejtësia në praktikimin asaj që dëgjojnë është edhe rasti i Habibes i cili transmeton hadithin për 12 treqatet na file, apo për 12 sunetet e ditës e cilat janë, domethënë, gjatë namazeve farz, të cilat falen para ose pas namazeve farz. Thotum Habibja, kjo është interesant se është hadith, i cilin edhe në sinxhirin e tij nuk ka vetëm transmetim, por ka edhe praktikim. Pra thotum Habibja, nuk i kam lënë këto 12 treqate prej momentit që i kam dëgjuar prej të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Pra prej momentit që i kam dëgjuar nga i dërguari sallallahu alaihi wasallam, kjo nuk i kalon më këto. Pastaj transmetohet, domethënë, thotë edhe Ambes e thotë
ka qenë personi cili transmeton hadithin nga ajo. Thot edhe ky, asnjëherë, prej momentit që kam dëgjuar nga Habibja, nuk më ka ikë asnjë recat prej tyre. Pastaj vazhdon dhe thot Amr ibn Aus i thot, edhe unë nga prej momentit që kam dëgjuar nga Ambes e thot, prej atij momenti nuk i kam lënë më këto 12 recate dhe asnjëherë nuk kanë ikë këto 12 recate pa i falur. Pastaj vazhdon thot edhe Nu'man i thot, që prej që kam dëgjuar prej Amr ibn Ausit, thot mua këto 12 recate nafile nuk më kanë ikë. Pra është qëllim për 12 recatet e ditës, për të cilat i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka thonë që kush i fal këto 12 recate gjatë ditës edhe natës, do me thonë e ka një shtëpi në xhenet. Pra i ndërtohet ati një shtëpi në xhenet. Pasaj, transmetohet edhe prej tabiinve, edhe prej tabiinve. Mirë po ne do të përmendim rastin e Omer ibn Abdulazizit, e cili thot, prej momentit që e kom marrë vesht se rena, gënjeshtra e shumton personin, e shumton muslimanin, pe asaj dit e mos kom rejt derisa, do me thonë, dihet derisa ka vdek. Gjithashtu transmetohet edhe prej imam Buhariut, thot, prej momentin që kom marrë vesh që gibeti është haram, prej asaj ditë mos kom bëu gibet as një musliman. Pra këto janë shembuj të cilët ne do t'i marrim domethënë dhe t'i gjenë si shembuj. Pra jo vetëm dëgjojmë, jo vetëm mësojmë, mirë po ata të cilën e kanë mësuar të mundohen që ta fusim në praktik. Gjithashtu transmetohet edhe nga Imam Ahmedi, këtë rastin me siguri që e keni dëgjuar, kur ka qenë në agoninë e vdekjes, i ka ardhur shejtani dhe ka dashur dhe i ka thonë se m'hike prej dore, do më thëmë hike prej dore, së në qovat bëjsh dhe një haram, së në qovat bëjsh dhe një shërë, së në devijova. Mi po ka thonë lisele, do më thëmë ala jo, ende jo. Do më thëmë ala jo, pëse? Ende ka shpirt. Deri sa ende shpirti, do më thëmë është trupin njëriut, a i ka përgjithsi. Andaj ka thonë jo, ende do më thëmë nuk kam hike prej dore, se nuk dihet. Edhe pse ka qenë në agoninë e vdekjes. Kur del shpirti mo prej njerëzit, atëherë mo mbyllen fletët dhe nuk regjistrohet asgjë përveç asaj që sadakatul jari që ka përmend i dërguari sallallahu alaihi wasallam në hadith. Pra këto ishin disa prej çështjeve për të cilat ne si besimtar duhet dallona. Pra, nëse ne do na dallona, ma që na ka dalluar Allahu subhanahu wa taala si umet, pra kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Keni qenë umeti më i dalluar që ka dalë për njerëzimin. Po me çka dallojmë ne si umet? I të dërguar sallallahu alaihi wasallam. Dallojmë mua me këtë gjë. Urdhnojmë të mirë dhe ndalojmë nga e keqja dhe besojmë Allahun. Pra kjo besojmë Allahun dietar kur flasin për këtë thotë se ka shumë njerëz zemër mirë, që thonë ato janë zemër mirë, ka shumë njerëz që bëjnë vepra të mira, mirë nuk falin apo nuk i besojnë Allahun subhanahu wa taala. Prandaj Allahu në fund këtij ajetit thotë wa tu'minuna billah. Pra, këtë këto, po, në basi që besoni Allahun subhanahu wa taala, pasi i boni farzët Allahut subhanahu wa taala, pastaj boni veprat të mira, nuk ka problem. Dhe për këtë arsye lutim Allahun subhanahu wa taala që të na bën neve prej muslimanëve të cilët thonë semi'na wa ata'na dhe mos na bën prej atyre që thonë semi'na wa asaina. Pra, të na bën prej atyre që thonë dëgjuam dhe respektuam dhe mos na bën prej atyre të cilët thonë dëgjuam mi po nuk respektuam dhe ju a kthejmë shpinën pra ajeteve të Allahut subhanahu wa taala po haditheve të dërguarit sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun subhanahu wa taala që si na ka bashkuar në këtë vend na bashkon edhe xhenetul firdaus. Gjithashtu elusim Allahun subhanahu wa taala që na mundson që këto të sëmurit tan të shiron, të vjetrit tan të mëshiron, të vdekurit tan të mëshiron, gjithashtu edhe të uriturit tan të ushqen. Gjithashtu elusim Allahun subhanahu wa taala të ato të cilët janë të burgosur, të prej muslimanëve të liron sa më shpejt, ata të cilët luftojnë që ta ngritin fjalën e Allahut subhanahu wa taala dhe që ndjekin rrugën e të dërguarit sallallahu alaihi wasallam në këtë çështje, Allahu ka më të vafërcon dhe me fitore sa më shpejt t'i gëzon ata. Dhe dini shumë mirë që është ditë e xhumës, pra është mirë që këtë ditë të dërgohet salavat mi të dërgojnë sallallahu alaihi wasallam. Pra thot Allahu subhanahu wa taala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik 'ala Muhammadin wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahima wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adhaban nar. Rabbana ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul حساب واقيم الصلاة الله والله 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 الله والله